Një vajzë 11 vjeçare ka ndërruar jetë ditën e djeshme në qendrën klinike universitare të Kosovës pasi që të dielën kishte rënë në bunarin që gjindej në oborrin e shtëpisë së saj. Ajo kishte qenë duke marrë ndihmën mjekësore që nga dita e diel, por që nuk ka arritur të përballojë plagëve të marra. Rastin për vdekjen e së miturës e ka konfirmuar Agim Gashi, zëdhënësi i policisë për rajonin e Ferizajt. Rasti ka ndodhur të dielën. Viktima ka rënë në pus dhe e kanë nxjerrë fqinjet së bashku me familjarët. Dje rreth orës 16 ka ndruar jetë nga plagët e marra, ka thënë Toger Gashi.